24 prill në orën 10, ju that për para gazetarve zotis Aliani se keni prova të reja të cilat ju do t'i publikoni. Mund të themi diçka konkrete në këtë studio? Shiko, në proceset gjyqësore ka një parim që barën e provës e ka prokuroria për të provuar fajsinë atyre që akuzon. Materialet që ju keni. Unë ndërkohë po them që do të bëj gjithçka në seancë gjyqësore që do të provoj me fakte shkencore, me prova shkencore. Në këtë rast që gjithë shka kemi thënë dhe është denoncuar, ka qenë reale. Pra keni prova të reja? Po, pa tjetër. Imaginoni tani se si, se nuk ka asë logikë nërmale. Pra, unë sot bëjë një denoncim për një personi cili jeton i lirë prej, thuaj se 7 vitesh në Shqipëri, pavarësisht se ka një dënim që e dënon 7 vite kusur në Itali, sot që bëjë denoncimin të nesër me trafikanti shkon në burgë. Unë nuk jam gjyqtar dhe prokuror, unë jam deputet dhe isha dhe deputet në periudhën që bëj denoncimin. Bëj denoncime publike të cilat më vijnë nga media, nga gazetarë, nga burime të ndryshme dhe i takon prokurorisë të bëj hetimin për të gjithë pjesën e trafikut të drogës, të cilën prokuroria e shmangur në atë periudhë dhe pa diskutim që e solli në logjikën e shmangjes. Por unë do të qëndroj, tek materialet e reja, nga aj sa mund të themi në këtë studio, ku konsistojnë zotë Aliani? Ka burime... Ku konsistojnë provat e reja? Shiko, ka provat të cilat egzistojnë nga ulumtimi që ne kemi bërë dosjes prokurorisë krimeve të rënda. Aty ka përgjime zyrtarët prokurorisë, se si drejtor policie, prokuror i krimeve të rënda, se këta prokuror dhe gjyqtarët janë shkarku gjithë nga vetimu. Pra, ishin të cilat vërdëtojnë që kanë sajuar një dëshmitar, e kanë paguar një dëshmitar të rem, për të ngridur gjithë procesin dhe për të shpëtuar dhe për devijuar hetimet nga trafikanti për të quar të këdenoncuse. Se kjo është thelbi. Dhe thelbi këti i kësaj përballi është kjo. Nëse njerëzit të shohin politikanë sot që përballen për akuzat të paktën, të pretenduarës, edhe ata janë të pafashën dhe i momentin që të provojnë akuzat, po që kanë akuzat për korupcion, për shpërdorim dhe tyre, për krime, unë jam i vetëmi politikan, nuk e di se sa vite, që jam dyer të gjykatës prej vitesh për shkak se kam bërë një denoncim. Pra, jam në një çështje penale për shkak se kam denoncuar paligjshmërinë. Dhe këtu duhet ju them që kryebashkia këtë arrestuar sot, për shembull, kam pas gjyqur me qenë se Rafjala dhe t'jau përmend. Pra, me ish kryebashkiakun e Bulqizës, ai denoncoi nga të tjerë, kam pas gjyqur. Me ish kryebashkiakun e Durrësit, kam pas gjyqur. Sa gjyqe, gjysej? Po 600 gjyqe, thuajse, të cilat i kanë fituar të gjitha me logjikën që kanë menduar që do më mbyllin gojën, po të më çojnë këto. Do përballem kudo me këta, dhe do bëj gjithë shka që është e mundur, që këtë që e shofë si mision të ngarkuar nga qytetarët, ta zhvillojnë dhe të kryj. Për të i dosjes, keni prova tjera? Po pa tjetër, do t'i kemi datë 24 të gjithë provat që disponojmë. Një orientim na jepni të diçka që mund të keni të fortë dhe komprometuese. Më të forta se sa përgjime zyrtare nuk bëse se ka. Faleminderit shumë, zotë Aliani, që ishit në studio. Përfundova intervistën me deputetin e Partisë Demokratike, zotin...